Zëvendës sekretari amerikan i shtetit i cili ka ardhur në Kosovë për të bindur kryeministrin Kurti për kërkesat e Shëbaz Dëbez për qetësimin e situatës në veri, ka folur edhe për atë se a duhet krijohet asociacioni para apo pas zgjedhjeve. Gabriel Escobar nuk ka dhënë përgjigje në këtë pyetje, duke e gjuajtur topin tek Bashkimi Evropian. Pozicioni ynë është që marveshja duhet të realizohet me njerë. Nuk mund të ignorojmë asociacionin që është edhe në marveshjen e Bruxellit, atë të ohrit dhe në konkluzionet e Këshillit Evropian. Kemi kohë që presim dhe pyesim sa kohë akoma duhet, tha Escobar. Duke folur rreth asociacionit dhe integrimeve europiane, Gabriel Escobar ka deklaruar se krejt çka dëgjojnë nga Kurti dhe Bislimi është Serbia. Kur ne flasim me kryeministrin Kurti dhe zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi, ajo çka ata duan është të flasim për Serbin, kurse ne duam të flasim për integrimin e Kosovës në Europë dhe organizatat euroatlantike, ka thënë Escobar duke theksuar gjithashtu se me një asociacion me kushte europiane, me mbrojtje të pakicave, unë do të kem një platformë me të cilën mund të shkojnë te vendet e tjera europiane dhe të them se ata e bën atë që kërkuam, dhe se ne duhet të lëvizim përpara që Kosova të ketë më shumë përfitime, por unë nuk mund të bëj këtë nëse Kosova nuk e bën pjesë të saj marrëveshjen e deklaruar, ka theksuar Gabriel Escobar.